jeni duke dëgjuar podcastin Randi Botror, prodhim i Zbunker, me autor Agon Maliqin dhe Petri Cokën. Përshëndetje, unë jam Agon Maliqi. Përshëndetje, unë jam Petri Cokaj. Jeni duke dëgjuar episodin e radhës podcastit Randi Botror, ku sot do të flasim më shumë për Azinë e largët. Po, si gjithmonë, duke u kthy me implikimet që i ka, më thënë që i kanë fuqit e Azis edhe në Ballkan. Azia, do thotë, e largët për në Kosovë, më thënë, nuk diskutohet shumë për Kinën, për Japoninë, për gjitha ato, më thënë, fuqit e asaj pjesët të botës, për shkak se nuk kanë qenë asnjëherë përcaktuese në farforme për zhvillimet në Kosovë. Mirë po, gjitha dim që gjatë dy dekadave të fundit, ose edhe pak më shumë, fuqizimi enorm i Kinës do të thotë ka kthy garën mes Kinës dhe SBA-ve, po edhe perëndimit në përgjithësi, në ndoshta garat më përcaktuese të zhvillimeve botërore në do të thonë qysh tani, po padyshim edhe për vitet dhe dekadat që vijnë. Dhe kjo padyshim ka ndikim jashtëzakonshëm edhe në Kosovë, duke qenë se fokusi edhe i qendra perëndimore sot është kryesisht te gara ekonomike, politike, por edhe ajo e sigurisë me Kinën. Dhe duke qenë se do thotë në Kosovë për shkak se nuk kemi marrë shumë këtë temë, kemi edhe mungesë teksuese të ekspertizës, do thotë edhe njohurive për atë pjesë botës, sot e kemi knasin dhe fatin ta kemi sot këtu me ne ish ambasadorin e Kosovës në Tokio, në Japoni, Leon Malazokon. Leon, mirë se erdhe. Mirë se erdhe, kam faleminderit shumë. Do thot Leoni ka qenë në Tokio dhe prej atje do thot duke qenë edhe vetë njëri që është studius edhe një lexues i zhvillimeve i nivelit akademik do thot, po edhe kështu edhe praktikisht i njeh shumë mirë problemet e gjithë asaj pjese, po edhe politikën botërore në përgjithësi. Besoj që mund të më jap një farë lloj perspektive interesante, për shkak se siç thash ne kemi shumë pak njerëz që e njohin nga brenda problemet e asaj pjese të botës. Dhe kisha fillim lënë me një pyetje shumë të përgjithshme, do thotë. Nëse kisha shumë më nai ravizu kështu për dëgjues ato elementet kryesore cilat janë mes në garën ose në valtirën gjeopolitikë në atë pjesë botës, do të thonë mes Kinës dhe vendeve tjera, ta zojmë ato që janë më lartë të SBA-ve, si Japonia, Korea e Jugut, edhe që sheshe do thotë ti këtë lloj, tani e pam së voni edhe administrata Biden një farë forme e rikonfirmoi një farë lloj atë aleancën me Indinë, Australinë dhe me Japoninë, Spirit of the Quad, që po e quajnë, për një farë forme për t'u kundërvën Kinës, do thonë fokusi kryesor është Amerikanë, është e Kina, dhe a Japonia, ku ti ki qenë atje, do thotë është një farë lloj lojtari shumë i rëndësishëm. Cilat janë ato elementet kyçe të garës mes Kinës dhe Japonisë në atë pjesë botës? Faleminderit, Agon, kjo është të drejtë është temë që kërkon bisedë gjatë, por po mundohem shkurtë, mandej qofse do thotë shef gjëra më specifike, lirisht më bënë në pyetje. Do thotë së pari, për shkak të rëmjes Evropës, nuk është më epiqendra e zhvillimit botërore, nuk është në mes të SBA-ve edhe Evropës. Do thotë nuk është Atlantiku në një famyre epiqendra e zhvillimit botës, por është Pacifiku. Do thotë oqeani paqësor, me SBA-t në njërën anë dhe vendet tjera të Azis në anën tjetër, dhe kjo për një fakt shumë të thjeshtë për shkak të rritjes ekonomike të Kinës. Do thotë një vend i cili ndoshta ka qenë prej më të varfërve në botë, tash do thotë rritet që ka disa dekada me afër 10%. Do thotë ka ndryshuar tërësisht ato llogarit përgjithësi gjeopolitike të botës, dhe nuk është vetëm Kina këtu. Para Kinës gjithashtu zhvillim të ngjashëm ka pasur edhe Korea, Tajvani, vendet tjera gjithashtu aziatik. Do të thotë ka qenë Japonia edhe para tyre, do të thotë Japonia ndoshta me do të thotë hovin e parë rritjeve të viteve 50-ta, 60-ta, 70-ta. Pastaj këto vende tjera ndoshta një dekadë më vonë,
edhe një dy kohët pas tyre, pas taj Kira. Kështu që tani e kemi një rajonit cili do të të gjysme arritës GDP-së në botë, ndodhë pikrisht në këtë pjesë botës. Gjysme e blerjeve ushtarake në botë ndodhën pikrisht nga këto shtete. Kështu që në një famire de facto është vendosur tërë do të të vëmendja e zhvillimeve në këtë pjesë. Tani ka një rritje në rivalitet, edhe në përmarë disa segmente. Ko, do të të një është, do të të rritja ekonomike e Kinës, gjithashtu ka sjell edhe një rritje ushtarake të Kinës, dhe të për cilën realisht është pa qartë, dhe akoma nuk dihet se sa shpenzon, sepse nuk është shifër transparente, por do të të ushtria kineze ka pësuar një zhvillim të madhë, dhe tani duket se janë pak gatshëm që të fillojnë të ndryshojnë në njërë më aktive status quo-n e ati rajoni. Thot ka, Kina një prani në qëftë në Arktik, ka pranimet madhe në oqeanin paqësor, ka pranimet madhe në shtetet të tëtë oqeanit, së mësat të dvoglat, ku në disa për tyre i ka bindur që të kthejnë njohjen nga Tajvanit te Kina, ka do të pranimet madhe me projekte edhe zhvillimore, edhe me kredi, edhe me investime, dhe është duke përdorur një taktik dyfisht, do të pjesërisht duke përdorur edhe kërcënimin, edhe pjesërisht duke përdorur edhe joshin. Dhe është gradualisht të duke mësuar, në fillim kanë krijuar edhe armët, por janë duke mësuar në një famyre, dhe thotë kinezët përdorin joshin në mënyrë pak më të mirë. Fillim për shembull kishin bërë gabime duke futur dhe duke zhytur shumë shtete në kredit thella, dhe ka pasur edhe reagim, për shembull Sri Lanka, Pakistan, Malajzi, kanë pasur pak edhe një hezitim për raportet të mbetutjeshme me Kinën, por sa po koha po kalon, edhe kinezët po mësohen që do të thotë si të përfitojnë miq dhe përdorin të dy këto metoda. Ka disa shtete që tani më mund të themi që tashmë vetëm se kanë rënë tërësisht në sferën e ndikimit kinez, kisha me përmend ato vendet si Laosi apo Kambodja, edhe ka shumë vende tjera të cilat në një famyre për mundohen që të mbajnë qëndrim të thotë hapur në të dy anët. Tu Japonia do të thotë është ekonomikisht ka interesat të mëdha të Kina, por mundohet që në njëtën ko që të shërbesi alternativ ndaj Kinës. Po kështu që është e praneshme në gjitha këto vende edhe me asistencë, është janë të më të mençur në asistencë, do të thotë ndihmat që i dërgojnë në këto vende janë më të çelluara, nuk i zhysin këto vende në kredi dhe mundohen që për ato vende që nuk kanë alternativë tjetër, që së paku ta kenë Japonisë alternativë të Kinës. Po e përmendi këtë tash së voni janë tërhequr në një famnjëre gati se kanë braktisur Kambogjën edhe Evropianat edhe Amerikanat. Kanë parë që do thotë nuk po arrin asë një gjë që të ndryshojnë me përfshirën e tyre dhe gati se kanë hequr dorë nga do thotë nga shpresa që mund të ndryshojnë diçka, po japonezët vazhdojnë që të jenë aty të pranushëm. Tash të kalojnë do thotë nga kjo ekonomia dhe nga rivaliteti ekonomik dhe ushtarak, po duhet me kalu të do thotë sistemi qeveresës. Supozimi i perëndimit në fillim ka qenë që t'i hapen dyert Kinës, që të jetë pjesë e tregjeve ndërkombëtare, dhe se kapi, përderisa Kina merë kapitalizmi si pjesë të sistemit saj, do mos do kjo do të rezultoj edhe me demokratizim. Që ka qenë do thotë një supozim i gabuar, dhe në një familje përmendë do thotë edhe këtë aspektin teorik, i ka përmbysur gjitha teorit e më hershme se vetëm me demokraci mund funksionoj kapitalizmi. Të thotë Kina ka shpikur një sistem të ri, i cili e përdor një farloj kapitalizm të kontroluar nga shteti. Në fakt, jo vetëm që nuk e merë demokratizimi, por edhe ato përparimet të vogla që ishim bërë në lidit e... I ka këthim rapshtë. Individuale, i ka këthim rapshtë. Ka shkëtujen dy, do të thotë, dy këtësnime. Një, këtësnimi një vendit që tani më paka shumë e dim që nuk do të bëhe demokratik asë një herë, s'po aku tani në aparatë sa mund të parashohim në këtë moment, dhe e dyta, gati shmëria atyre për ta eksportuar këtë, ose që të shërbesi shemët. Qka du të them? Qofse, kur ka ndodhë revolucioni në vendet si Gjorgji apo Ukrajinë, dihej, automatikisht dihej se në qëfar drejtimi të shkojnë. Me njëherë fillonin teoreticientët dhe analistët me diskutu kur du të bënë zgjedhjet e para, etjera, etjera. Kur ndodhi kolapsi në Kubë,
ndodhi më vonë, do të thotë në këtë kohë vetëm se Kina shihej si model, tani vendet si Kuba, do të thotë nuk e kanë automatikisht që kolapsi shkon në drejtim të një sistemit demokratik çfarë do të thotë, por ka modele tjera do të thotë si ai Kinas dhe pikërisht ky është modeli që tani Kuba po e përcjell, edhe gjithashtu ka edhe vendet e tjera që po e shikojnë. Kjo është një lloj eksporti të modelit Kinas. Eksporti i dytë që është që tani do thotë me të ardhurat e mëdha që ka Kina dhe me arritjet teknologjike që ka bërë, po fillon të eksportojë do thotë edhe sistemin për të kontrolluar mediat, kamera do thotë që identifikojnë fytyrat e njerëzve, të cilat ndoshta në vende tjera nuk do të ishin aq kontroverze, por kur të bëhen nga një vend që nuk është fare demokratik, atër kjo rrit disa dyshime shumë të mëdha. Kështu që në këtë aspekt do thotë nuk është Kina në tani më vetëm, në fakt më nuk është fare rival i Japonisë dhe nuk është as fare rival do thotë specifikisht i SBA-ve. Sa tani është Kina është duke rivalizuar dhe duke sfiduar tërsisht rendin botror, ashtu atë liberal i cilin nga cilin fëmyr ka përfituar Kosova atë shumë. Leon, shumë faleminderit për këtë përmbledhje të shkëlqyeshme, do thotë se unë e nisa me Japoninë dhe vendet aziatike, po në fakt problemi është shumë më i gjerë dhe është botror. Pra ky Kina po bëhet faktor përveç i sigurisë, do thotë një farë lloj po sfidon gjithë rendin dhe sigurisë në Azi. Njëtën kohë bëhet edhe konkurent i vlerave, një farë forme si eksportues, qoftë i modelit apo edhe sponsor i regjimeve. Dhe më thonë një farë forme autokratike. Gjatë dekadës të fundit, ka pas, dhe thotë, qysh për kohës Obamas një farë forme, fokusi Amerikan ka qenë në drejt Azis, dhe më thonë, me atë pivot to Asia, dhe më thonë, qasin e administratës Obamas, e cila një farë forme u synoj me u konkretizu me atë marveshën e tregtis lirë me vendet rrëth Kinës, dhe më thonë, me i lidhe ekonomitet të tyre ma shumë me Shqubat, për më fund, ajo marveshën nuk kaloj dhe dështoj. Në administratën Trump mandej keni qasje tjetër, ma kështu ma e ashpër, e drejt për drejt, bilaterale. Që shë ki pa të këta aleat tradicional të shëbave, do thotë t'i ki qenë gjatë të kësaj kohë në Japoni, do thotë Japonia, Korea, Jugut, gjithë ta që do thotë kanë qenë shtetet që janë zhvillu maherë, do thotë ta tigrat aziatik të me janë zhvillim i viteve 70, 80, kam pas një farë lloj, do të thonë një farë lloj fuqie mbi gjithat pjesë të botës, dhe tash janë një farë forme ndihen ndoshta të kërcënuar, edhe nga aspekti i sigurisë, po edhe i vlerave, duke qenë këto demokraci. Si e shet ashtu reagimin e tyre, do të thotë në këtë tash masikalet me sa Biden për shembull, dhe përpjekjen e re të tretë, ta quajmë të radhës, mas Obamas, Trumpit, me sfidu Kinën, a kanë më qenë, do të thonë ai shesi si bosht, si krijimin ndaj lloj boshti, apo kanë më mundu dhe ato me majt një farë lloj balance me Kinën, duke qenë se ajo është aq e fuqishme dhe aq e madhe në atë pjesë të botës, sa është e vështirë me u konfrontuar me to? E kam bërë pyetje shumë mirë. Do të kështu, sipas do të më kuptoni një pjesë e madhe vendeve atje dëshirojnë që të ruajnë një farë lloj statusit neutralitetit. Edhe nëse në të vërtetë anohen dhe kanë simpati ndoshta nga perëndimi e shohin Kinën si kërcënim, nuk janë shumë situatë që haptazi ta thonë këtë. Të të zonë një vend e cili është haptazi në përëndimin, Australia, dhe është njëra ndoshta prej boshteve të cilat logaritët për të kufizuar, së të thonë, ndikimin e Kinës, po ka fështërsi shumë të mëdha. Ta është të thotë përshka këtë kundërshtimive të hapta që ja bënë Australia, Kinës ka ndaluar importin e thëngjillit nga Australia, ka ndaluar importin e verës dhe shumë produkteve të ndryshme, të cilat realisht tani Australia ka problem të madh ekonomik për shkak të kësaj. Jo vetëm do thotë tani nëse një vend si Australia e ka po për shef sa të vështirë e ka që të hap kazit ku ndërshtoi Kinën dhe këtu e ka do thotë përkrahjen e pa rezerv të SBA-ve. Tani mund ta paramendoni se si vendet më të vogla dhe që janë më afër Kinës dhe kanë lidhje tradicionale më të mëdha me Kinën, nuk mund ta bëjnë këtë. Edhe këtu ka shtete të cilat kanë konteste të hapura me Kinën. Për shembull, kemi vendet si Vietnami ka kontest territorial, do thotë në detin e Kinës jugore, ku Kina aty ka ndërtuar ishuj artificial dhe në një famyre e ka zaptuar një pjesë të madhe të detit të cilën tani e quan që është teritor kinez dhe gradualisht gjithmonë po mundohet që të zvogloj hapsiren
qoftë të drejtën e lundrimit, apo të sfidoj të drejtën e, shumë të në Vietnamin këtë rast, po mundohet që ka gjetur ka rezervat më të naftës, dhe të cilat dëshiron me shfrytzu, dhe të cilat Kina tani ja sulmon shpesh anijet, dhe i krijon do të thotë vështirësi, dhe gjithmonë ka vështirësi se mund të shpërthej një konflikt i hapur. Është interesant se pikërisht Vietnami, në aspektin ideologjik shumë është i afërt me Kinën, do të thotë kontrollon qeverisën nga një parti do thotë pothuajse identike ka sistemin qeverisës me Kinën, por në të njëjtën kohë po do thotë shpreson që ndikimi perëndimor, jo vetëm amerikan, por përse ndikimi perëndimor do të arrinë që të ndihmojnë atyre vendeve që mos binën në ndikim të Kinës. Dhe këtu neve na duken pak vendet vogla që janë larg, por realisht në vende të mëdha, do thotë flasim për Vietnamin, ka 100 milion banor, edhe vende tjera, do thotë rall ka ndonjë më pak se 20-30 milion banor, gjithë ato vende të mëdha. Këtu tash më pasi përmendet do thotë politika të qeverive të kaluara amerikane, është interesant me posë si janë perceptuar. Do të thotë çështja e prezident Obama ka qenë që të ndikojë nëpërmjet fitimit të miqve. Dhe në aspekt të afat gjatë, mendoj që është çështje e duhur. Dhe pjesërisht kësaj çështje do t'i kthehet prezidenti Biden. Është interesant gjatë kohës së prezidentit Trump, ka pasur një shpresë, do të thotë për shkak që është i faktori paparashikueshëm, kinezët do të kenë kujdes, do të thotë mos të nxisin ndonjë konflikt. Po kështu që në aspektin taktik afat shkurtër, do të prezidenti Trump ishte mjaft i suksesshëm. Por në aspektin afat gjatë, më strategjik, atë prezidenti Trump shumë e ka ulur, do të thotë ka ra në një mënyrë mbështetja tek SBA-t, sepse shumë vende nuk e shohin si do të thotë si në vendet në cilën mundesh me mbështet. Kam frikë se mund të bëhet sot kërcënon dhe nesër mund të bëjmë ndonjë marrëveshje me Kinën, dhe po ndoshta të cenojë interesat e disa prej vendeve atje. Por edhe më herët ka vende të cilat janë dëshpëruar me SBA. Shumë SBA janë gjatë administratave demokratike, do të thotë drejtat e njeriut janë pjesë e madhe e politikës jashtme, dhe kjo do të kthehet. Ose lufta ndaj korrupsionit gjithashtu bëhet pjesë e politikës jashtme. Dhe këtu ka mundësi që të humben disa aliat. Për shembull, ka qenë Malezia është kthyer nga Kina, pikërisht për shkak presionit amerikan për një skandal të madh në të cilin kanë qenë i përfshirë, do thotë, një pjesë e madhe e elitës së shtetit. Pastaj Filipinët, do thotë, kanë një president i cili beson shumë, do thotë, në luftën në famyre për si do them dekolonizimit, është mjaft anti-amerikan në qasje, dhe kur ishin kritikat për të drejtat e njeriut që nuk respektohen Filipinë, atëherë ishte, do thotë, një arsye më e madhe ata të braktisin SBA-t. Por jo më të vërtet, ata në një famyre kanë braktisur, në të njëjtën kohë kanë ruajtur marrëdhëniet me ushtrinë amerikane, dhe do të thotë marrëveshjet që i kanë për mbrojtjen, do të thotë ku Amerika akoma obligohet që të mbrojë Filipinat, por do të thotë ka një dinamik të tillë ku mbështetja në Amerikë nuk është tërsisht do të thotë pa rezervë. Në të njëjtën kohë mirë që përmendë kuadin, sepse në afat gjatë llogaritet që mbrojtja më e mirë do thot ndaj dikimit të skajshëm kinez është India. Dhe jo vetëm India, do thot por një lloj bashkëpunimi më i afërt mes vendeve si Japonia, Korea, India, Vietnami, Australia, por edhe vendet evropiane. Mund ta keni vërejtur që do thot 6 muajt e fundit Franca ka dërguar sërish si më parë. Do thot ka dërguar ushtrinë vetë që të patrullojë detin e Kinës qytetore. Tani ka shpeshtuar, do thot, edhe anijet edhe Anglia, për ertë parë ka dërguar anije në atë zonë ushtarake, po flasë Gjermania. Kështu që ka një prani, edhe pikërisht këtu ndodhen gjatë administratës Trump. Do të përfshi edhe japonezët, kanë pasur hezitime të mëdha për përkushtimin amerikan, do thot, për paktin në mbrojtës me Japonin, dhe gjatë administratës Trump filluan të zhvillojnë, do thot, raporte më të afërta me evropianët. Në këtë kohë bë pakti për tregtit lirë mes Japonisë dhe Evropës, por edhe fillon disa bashkëpunime më të thella edhe në aspektin ushtarak. Dhe tani që Amerika është kthyer, tani edhe këto do të thotë është një lloj përforcimi. Po, Leon, nështë ta po dalim tash të pjesa tjetër që është po ashtu mjaft e rëndësishme, ekziston tek forumet akademike një farloj pyetje që bëhet nështë ta në dekadat e fundit ose në dekadën e fundit më të shumti, që a mundet me u rrit Kina si shtet, si superfuqi në mënyrë patësore, ta themi ashtu,
edhe a mundet mos me kriju konflikte derisa rritet në kuptimin ekonomik edhe ushtarak. Viti 2020 ka qenë një vit ku Kina për herë të parë bëhet partneri kryesor I Bashkimit Evropian në tregti. Pra e tej ka lënë SBA-n si si fuqi ekonomike edhe si partner strategjik I si partner më I madhi për Bashkimin Evropian. Po ashtu vitin ose tash së fundi është nënshkruar një marrëveshje e tregtisë përpara inaugurimit në fakt Biden si president është nënshkruar marrëveshja tregtisë mes BE-s dhe Kinës. Ndërkohë që kemi po ashtu edhe marrëveshjen mes Japonisë dhe Bashkimit Evropian. Relacioni Japoni-Bashkimi Evropian a beson që mundet me qenë një relacion që ja komplikon raportet në rritje tregtare politike, ndoshta edhe më gjerë Kinës dhe si do të reflektohej gara në mes Kinës dhe Japonisë në lindje për të pasur raporte tjera me Evropën. Pra e shpjegut shumë mirë se cilat janë sistemet që po garojnë fakt që Kina është diçka I papam deri tash. A kish kompliku këtë raport Kinë, Japoni, marrëdhënia me BE-n? Po fillen nga fundi, ndoshta së pari nuk ka garë Kinë, Japoni. Do të thotë Japonia është sa do që është vend, do të thotë I pasur në kuptimin e zhvillimit ekonomik, por dallimi demografik është jashtëzakonisht I madh. Do të thotë Japonia është diku një dhjeta me popullat krahasim me Kinën. Kështu që në afat gjatë, realisht nuk ka garë mes të Kinës dhe Japonisë. Por, po këthejmë të do të rritja paqësore. Do të shumit analizëve besojnë që Kina është të përkushtuar për rritje paqësore, por dëshirojnë të ndryshojnë nga pak terma dhe dëshirojnë të që bota të apronoj ashtu se si që është. Deri tash bota I kanë mbyllur sytë për disa gjëra. Për shembull, në organizatën botërore të tregtisë, Kinës, do thot, akoma I lejohet një status I vendit, do thot, pak të zhvilluar, do thot nga cili derivon shumë privilegje. Dhe tani do thot ka presion që kjo të ndryshohet. Ashtu që Kina të obligohet për disa standarde tjera. Pastaj nga Kina gjithashtu ka filluar ku vetëm ndon presion që të bëjë më tepër për ambientin. Po çka është më rëndësi që theksohet është se Kina më nuk shifet si vetëm si partner ekonomik. Edhe pse Kina është partneri kryesor ekonomik, tani Kina është ka filluar të shifet si një do të thotë rival shumë më serioz se sa Rusia. Derisa Rusia është aktive në Evropë dhe sfidon Evropën në shumë aspekte, ato në familje konsiderohen se do të thotë goditjet e fundit të një vendi I cili është ka probleme serioze edhe në afat shkurt edhe në afat gjatë dhe në afat gjatë nuk do të thotë nuk është fare rival. Do të thotë rivaliteti kryesor është me Kinën dhe përfshirja e Kinës në këto vendet që më ndenë është të klasim, por shifet si strategikisht sfidim i modelit evropian. Edhe kinezët po mundohen që e kanë pasur derivon këtë parimin e rritjes në heshtje. Do të thotë ku dëshën të fuqizohen, po mos të duket si vend I fuqishëm, ashtu që mos të tërheqë vëmendje. Tani, do të thotë, viteve të fundit, po përmendet, do të thotë, diplomacia, wolf warrior, do të thotë, luftëtarit, ujk, me cilën mënyrë më të po godet vendet tjera, po kritikon më të jepër, do të thotë, Kina ka do thot ka një postur, ka një qëndrim shumë agresiv tani. Por mund të vendi të kjo të shka disa reagime, për shumë në Çeki, kove të fundin nga Çekia, ka qenë tani vonë para disa muajve një delegacion që nga shkuar 80 deputet, nëse kam arruar mirë numrin, do thot në Tajvan. Do thot ka qenë pikrish si reagim dhe disa prej presioneve të cilat Kina është munduar ti përdojnë. Që që sa më agresive që të bëhet Kina në një famirë, aq më disa vendet do të binë në ndikimin kinez, por vendet tjera gjithashtu do të miratojnë për vete, do të marrë një qëndrim më konfrontus me Kina. Një efekt që do të bëhet është ku në presë që shëbat me administratën Biden do të I rikthehen pak të tregtarë të PP. Aty vetëm se janë, do të pothuaj se gjitha shtetet e Pacifikut, prej shëbave, akoma nuk është përpritet e ty, po është Meksika, Kili, do të Japonia, Korea, Vietnami, do të gjitha vendet që përthekojnë oqeanin paqësor, e aty Kina, edhe pse nominalisht është e mirë së ardhur që ty, nuk mundet me hy pa
transformu kompanit shtetërore. Do thot nuk mund të hysh në atë klub përderisa nëse nuk i ndaluar, do thot nuk mund të kesh kompani për shkak strategjike në pronësi të shtetit ashtu siç i ka Kina. Kështu që në një mënyrë, nëse Kina dëshon të jetë pjesë e klubit, do të duhet të bëjë disa ndryshime që vendosisht do ta ndryshojnë atë. Nëse nuk ndryshon, atëherë do të vazhdojë Kina që të mundohet të krijojë një ekosistem tërësisht të ri. Dhe këtu është frika që po e quhet do të thotë si një farë lufte e re e ftohtë, të cila do të ndryshojë shumë ndryshe për luftës ftohtë të kaluar. Në këtë rast do të kemi edhe përpjekje të Kinës dhe të SBA-ve që të ndërtojnë ekosisteme tërësisht të ndara për shembull për teknologjinë informative. Tani është duke u bë betejë e madhe se përket çipave. Do thot Amerika do thot nuk i shet Kinës më mikroçipa, dhe në këtë rast ka obliguar edhe kompani tajvaneze që mos të shesin çipa kompanive kineze. Tani do thot pikpyetje në afat shkurt do ta ngadalësojnë rritjen e Kinës, por në afat gjatë Kina me gjasë do të zhvilloj kapacitetet për do thot prodhoj mikroçipat e vet. Dhe këtu tash do të ka frikë se bota do të ndahet në dy klube, do thotë klubi që takon njerëz on dhe klubi që takon vendet që hyn në anën tjetër. Dhe do të ngushtohet shumë hapësira e vendeve që përmenda më herët që do të dëshirojnë të jenë askënde asandej. Asnjëse, saktë. Ndoshta vetëm si sinqerim, kur thash në garën mes Kinës dhe Japonisë, në fakt nuk e kisha parasysh garën e ekonomive ose e ushtrive kështu të praktikisht, por më shumë, ta zëmë, Kina në disa raste ka specifikuar që pozicioni i saj, karshi sistemit të Bretton Woodsit, pra të pas luftës dytë botërore, është ndryshen nga si që shihet një pjesë e shteteve perëndimore, po edhe një pjesë e shteteve në lindjet të largët, pra dhe Japonia, paka shumë ka qenë produkt i sistemit të pas luftës dytë botërore, dhe Kina ka bërë një pozicionim kontra, sikur ka thënë që ai sistem është krijuar pa pjesëmarrjen tonë, dhe rrjedhimisht nuk kemi të obliguar ose të nënshtrohemi, ose ashtu ta quaj, ose edhe të kërkojmë ndoshta edhe një lloj reformimi global të rendit ekonomik dhe politik që ka ndodhur pas luftës dytë botërore. Tash, në këtë kuptim e pata idenë e garës, po duke qenë edhe një kohë që keni jetuar atje dhe keni punuar në Japoni, cilat janë interesat japoneze kashi Evropës? Sfundi, ose pak muaj më parë, kemi parë që Japonia, ose para një vitja, përsisht, Japonia ka hapur edhe ambasadën në Kosovë, dhe sigurisht jeni personi më i duar për të shpjeguar edhe procesin, po ky interesim Japonisë në rritje, ç'a do të thot për koalicionin në lindje të lartë? Së pari do të ta shpjegoj këtë dimensionin e Evropës. Pikrisht për shkak të një famire të radioaktivitetit të këtij bipolaritetit Kinë Amerikë, do të thotë një pjesë e madhe vendeve që nuk dëshojnë të rreshtohen. Dhe në këtë aspekt shumë e mirë ardhur prania evropiane. Do të thotë vendet që i përmenda disa nga ato që dëshirojnë që të rreshtohen nga perëndimi, ndoshta ju duket se nëse rreshtohen me SBA-t, atë kjo do të perceptohet si qendrim anti-Kinë. Por nëse për qendrim do të thotë rreshtimi është pro ta zem Francë apo Gjermani, edhe pse kjo prania këtyre vendeve është jashtëzakonisht e vogël. Sidoqoftë, ndihmon dhe ato vende kanë më të lehtë në një familje të bashkëpunojnë me perëndimin dhe mos të shifet kjo si anti-Kina. Dhe kjo kuadë dhe shumë disa për i termave tjera është përmendet vizioni Indo-Pacific, përshamu SBA-t, ASEANi, gjitha këtu në një famyre nga Kina perceptohen si koncepte anti-Kina, do të të përqëvëtin containment, për një famyre për të izolu Kinën, por realisht gjupa shumë e kujdeshme vendeve aliate është se nuk pohen këto për të në një famire për të izoluar Kinën apo për të konfrontuar Kinën, por bën për do të thotë vendet të cilat dëshirojnë të ruajnë pavarësinë e tyre, dëshirojnë të kenë sistem do të thotë demokratik, atëherë që të mund ta bëjnë këtë pa ndonjë presion nga Kina. Dhe këtu do të thotë në një famire është do të thotë betejë është për këto dy betejë. Një, Kina ka një betejë me kohën. Kina nuk është akoma vend i zhvilluar kuptimin do të thotë termave ekonomik. Do të ka nivel zhvillimit, po qofse shikoni të ardhat për kokë banori, i ka dikon gjysmën e Japonisë.
Dhe tani që ka filluar të bie të thotë rritja ekonomike, nuk është me njëjta siç ka qenë përpara, ka një frikë në Kinë se thotë është ky temë ekonomik, nuk di tash me të thonë çep. Middle income trap. Middle income trap, do thotë kjo kurtha e të ordrave mesatare. Mesatare. Dhe ka frikë se do thotë demografia e Kinës do të ngadalësohet më shpejt. Edhe ky presioni tani që do t'i bëj perëndimi Kinës dhe do nuk do t'ja pamundsojnë Kinës që të arrijë ndonjëherë në atë në statusin e vendeve me do thotë të avancuara, me ekonomi të avancuara. Dhe tani kjo është një betejë që ka me vetveten. E dyta është që mos të kthej aq shumë armiq në këtë drejtim. Tani do thotë kjo është por është interesante të shifet kjo politika edhe ndihmave. Përderisa në shumë vende të Pacifikut, vendet perëndimore japin do të thotë donacione për shkolla, për thirrje në për trajnime, deputet e tjera pak si gjërat që kanë investuar ato atë na. Kina i ka një çështje tjetër. Një financon projekte infrastrukturore që shumë prej këtyre vendeve vlerësojnë më tepër se sa trajnimet apo gjëra tjera. Edhe dy Kina ka gjithashtu një fashprehje që do thotë mundohet që ti korrupton do të një pjesë të elitës. Kështu që atë nëse humb betejën në kuptimin e zemrave të publikut të shumë prej atyre vendeve, atëherë mundohet që ta përfitojë një pjesë të elitës. Do thotë siguroj projekte. Tani do thotë një betejë e madhe është bërë për në Papua New Guinea, ku Kina ka premtuar që të bëjë rrjetin 5G. Në ndërkohë për herë të parë janë bërë bashkë vendet si Australia, Japonia dhe SBA-t që të mundohen që të japin, do thotë, të bëjnë rivalitet me Kinën dhe të japin pa, do thotë, projekte për projekte tjera. Por njëkohësisht është bërë betejë shumë e madhe për telekomin, sepse shifet që ndoshta një investim i vetëm i telekomit do të arrijë që të futë në kontroll tër advent dhe pastaj ndoshta edhe sa do që të shpenzojnë vende tjera nuk mund ta kthejnë për arsye se rrjeti 5G pastaj përdoret për përgjim, përdoret për të nënshtruar qytetarët, për të kontrolluar qytetarët. Kështu që po bën gjithashtu tash është një betejë tjetër, është e përket kablove në New York, ku Kina gjithashtu dëshiron që të bëjë projektin e kablove në New York për furnizim të internetit. Kam qenë nga disa nga ato vendet dhe në shumë në disa nga ato vende interneti është sikur se ka qenë në viteve 90-ta. Ashtu që është diçka që aty në jashtëzakonisht shumë i duhet, edhe kushdo që t'ju sjell, ata do t'ju thonë faleminderit dhe nuk do të shikojnë shumë se cili është vendi që ju sjell ato. Shikojnë disa nga betejat që po bëhen, dhe është do të thotë Kina dhe në aspektin ushtarak po mundohet në tri do të thotë nivele, të shtën që të shpërthejë sa më thellë në oqeanin paqësor. Që të ndikojë edhe tani ka ndikim të madh në vendet si Fiji, në vendet si Tonga, Samoa, gjitha këtu. Një pyetje, ndoshta shumë shpejt. nga energjia që ke pa në Japoni, kështu, a beson që rritja ushtarake edhe kërcënimi edhe bullizmi që mund t'i bëjë disa shteteve, sidomos Filipinës, Vietnamit, po dhe të tjera në patësor, a Taiwanin, pra vendit të Taiwanit, për di që shme qujtë bashkë, a beson që do të ketë një rritit të nacionalizmit në Japoni dhe një përfundimi asaj i ati turpit ose japonez që kanë pak probleme me u rikthy për para luftës dytë botërore, a beson që kjo kërsnim ekonomik e ushtarak i Kinës do të ndikoj në shusnin japoneze që të shpërthejnë në kuptimin që para punës të jenë më shumë aktiv ushtarakisht, të investojnë më shumë në ushtri, ose edhe një ditë të mendohet për të prodhuar armë nukleare Japonia si kundër balans, sepse ka Japonia teknikisht është ka probleme edhe territoriale me Rusin në ishullin verior atje, po edhe këtë idenë edhe disa konteste të ishujve edhe me Kinën. Po, jo, pa tjetër, do të thotë sa më shumë që Kina e përdor fuqinë e saj në mënyrë agresive ndaj vendeve tjera, do të rritet, do të thotë ndjenja e dinjitetit, do të rritet dëshira për që të ruajë pavarësia. Pa tjetër edhe në Japoni, vret më shumë ti në Taiwan, është interesante në Taiwan me anketa, kjo partia pro pavarësi ka që ishte mjaft dobët, dhe sa më shumë do të thotë bënd të fjali me prezidenti kinez, aq më shumë rritej përqindja e partisë pro-pavarësisë në Taiwan.
dhe tani në zgjedhjet e fundit u konfirmua edhe në zgjedhje qendrore edhe në zgjedhje lokale, ishte trendi i njëjtë, do thot kur ka një reagim shumë të ashpër. Por të njëjtën kohë prapë se prapë, është interesante me Tajvanin, për kundër kësaj, është një farloj ndjenje që herë do kur do thot Kina do të nështroj Tajvanin. Qoftë, ndoshta me ndërhyrje ushtarake jo, por ndoshta herë do kur do të presin dhe do të mundojnë që do të arrinë që disi elita tajvaneze që të nështrohen dhe Kinës. Një pjesë e madhe biznesi tajvanez ka pikrësht investimet më të mëdha i ka në Kinë, dhe thot është një kombinim interesave ekonomike, edhe atyre ushtarake, edhe tani edhe është ndoshta do të fillojnë kinezët që të përdorin më tepër ato teknikat që i kanë përdorur rusët në këto vendet e lindjes, do thot ku të bëjnë radio stacione të ndryshme të mundohen, do thot me informata jo të sakta që të rrisin ndikimin në gjitha këto vende. Kjo është përdorur në Tajvan. Shofim tash për vendet tjera. Për momentin Japonia do thot është më mbrojtur ndaj këtyre, napse prapë edhe pse është më e vogël, është atë që është jashtëzakonisht i zhvilluar. Ushtrimi ka shumë zhvilluar sesa që duket. E njef mirë këtë vend, dhe japonezët tani vonë kanë blerë dhe të dikon e kanë përshqipën dikon bi 100 aeroplan F-35, dhe nuk është vetëm fjallë, është dhe thot modelit aeroplanëve F-35 në dy modele, ka F-35A dhe B. Modeli aeroplanet F-35B është jashtëzakonisht avancuar sepse mund të aterojë në mënyrë vertikale. Tash, Japonia ka një kufizim, dhe thot ku armatimin e katë natyres defanzive, që në këtë rast do të thotë që nuk mund të ketë aeroplan bardhë, do të thotë kjo konsiderohet si lloj armatimi ofanziv, por Japonia do të ka investuar në që i thonë helikopter bardhëse, por njëtë këtë tani aeroplanet që do të marrin F-35B mund të aterojnë edhe të nisen prej këture helikopter bardhëve, kështu që realisht në mënyrë të heshtër Japonia është duke zhvilluar ushtrinë vetë, sigurisht në përgatitje që tjetë e mbrojtur ndaj çfarë do ideve që mund të kenë fqenjet e tyre, dhe këtu e ka për krahin e perëndimit. Do thotë një Japoni më shumë është ai turpi, është i brendshëm dhe ka parti që akoma e kanë atë qasjen e pacifizmit. Por e kanë shumë vështirë që ta mbrojnë këtë ide kur shifet se Kina se sa shumë po zhvillohet. Kështu që krahu do thotë i djathtë është në zhvillim, është në rritje, si për kryeministri japonez do thotë ka udhëhequr Japonin, tash Japonia është gjithmonë më e pranishme në botë. Edhe ne si shteti kemi dhënë për krahin do thotë një rol më të madh, i kemi shfaqur që ne i besojmë Japonisë në atë vend dhe do thotë urojmë që Japonia të bëhet më e pranishme do thotë në skenën ndërkombëtare. Mendoj se këtu sa përket ambasadës, nuk mendoj që ka ndonjë vetëm plan. Çështja e ambasadës mendoj që nuk është ndonjë pjesë ndonjë master planit për një pranim më të madh të Japonisë, sidomos në Kosovë ku realisht do thotë Kina nuk është fare pranishme dhe nuk pritet të jetë pranishme. Kjo ka qenë pak edhe më e lokalizuar, të drejtën na kemi 2019-ën u bën 10 vjet që ne kishim ambasadë në Japoni dhe unë spaku një 100 deputetë e kam përmend që është koha që edhe Japonia të hapë ambasadën në Kosovë. Dhe mund do thot mundësisht që të hapat kur ne i bëjmë 10 vjet që kemi ambasadë në Japoni, kështu që pak është ka qenë do thot pjesë edhe përpjekjeve tona që të kemi një farloj do thot përfaqësimi të balancuar dhe të thot na respektojnë ashtu siç që kemi respektuar ne me pranin tonë atje. Kemi pasur vizitat nivelit lartë, do thot dy herë kishim presidentin pikërisht gjatë këtij 10 vjetorit. Kemi pas të thot kryetar në kuvendit, që kjo ka qenë më besoj, më e lokalizuar, por do thot ka një plan për pranimet madhe të Japonisë, por nështë në më të e për që të ndihmoj edhe konsolidimit evropian, të rritet përgjësi bashkëpunimi, por më ndë që japonezat nuk shpresojnë se do thot të bëjnë garë drejt për drejt me Kinën për ndikimin e tyre. Më të e për që të jenë pjesë e ndikimit evropian dhe amerikan në këtë pjesë, se sa që të garojnë me Kinën për influencë. Faleminderit për këtë pasqyrë shumë të mirë të zhvillimeve të dinamikave ndinë në largë, të tash për afrohemi pak fillum, veç sa fillum me ju afru pak Balkanit edhe Kosovës. U përmend këtu shpesher që një farë forme interesi i Kinës në këtë bipolaritetin që po zhvillohet mes Shërbas dhe Kinës, është një farë forme me mbajt Evropën sa ma neutrale.
edhe më thonë shtrirja e ndikimit kinez në Evropë është shumë strategjike, do thotë edhe shumë e mirë mendume, e përfshjedhën në rajon këtu të na, dhe më thonë për mesanismë 17+1, veçanërisht me fokus të madhë në Serbi, për mes të thotë kredive, eksporti teknologjive, tash edhe vakcinave, do thotë, më kujtohet para disa vitesh ishte një deklarata e komisionerit Han, i cili një moment tha që kemi mbivlerësuar ndikimin e Rusisë dhe kemi nëmbivlerësuar ndikimin e Kinës në Ballkan, do thotë. Në anën tjetër ka raporte që gjithë ato investimet e kësaj nisme 17+1 një farforme kanë vonesa shumë të mëdha, do thotë ose cilësia e investimeve është dele keqe, ose ka vonesa në zbatim ose në miratimin e projekteve, nuk është se ka hecë edhe bashmir. Kështu si pasqyre përgjithshme, si është aty Kinën në Ballkan, sa është serioze prezenca e saj dhe çka cilat ishte si implikimet më kryesore? Edhe thotë pranja Kinës do të rritet, pa marrë parasysh çfarë do të rritet. Një, dytë është se Kina po mëson, do thotë këto çështje e cilësive dhe vonesave nuk është më aq akute sa ka qenë. Do thotë një kohë Kina ishte kishte prestigjen se për gjitha projektet që investon si edhe punëtorët të vet, sjell teknologjinë e vet dhe në një famyre edhe nuk kryesisht nuk kishin grante, por do thotë ishin kontrata, apo nuk kishte vendet që do të përfitonin nga këto, do thotë hynin nëpër borxhe, do merrnin kinezët të punojnë, po hynin borxhe me para të veta dhe në fund përveç rezultatit të cilë i kishte cilësi të dobët, nuk kishin hajër tjetër. Tani, do thot, Kina më nuk e ka atë fuqin të lirë punëtore si që ka pasur. Tani, shumë investitor në fakt, po ikin nga Kina, po shkojnë për vendet si Vietnami, sepse fuqia punëtore është më e lirë. Edhe po konsiderohet tani, prej kohës Trumpit, po konsiderohet më stabile në aspektin geopolitik, shu që shumë investitor nuk janë më duke shikuar të Kina. Por edhe vetë Kina tash pasi që s'ka më si do të thotë fuqi të lirë punëtore, nuk po sjell punëtor të vet, po merr punëtor të vendor, cilësinë e ka rritur. Do të gjitha këto në disa nga ato telashët me imazhin e investimeve kineze nuk janë më. Tani ka mbetur që do të çështja e kredive, e shumë vende friksohen. Do të Kina ka treguar që është pamshirshme në disa raste, për shembull kur Sri Lanka nuk ka arritur që të kthej një pjesë borxhit, Kina ka marrë njërin nga do të thotë portet kryesore në Sri Lanka, që është konsideruar edhe geostrategjikisht shumë kërthimi madh për Indin, është sepse ky port si shumë projekte tjera kanë që janë pjesë të dy do thotë rrugëve, do të thotë së shpejti po lidhet për tri rrugë. Do thotë ka qenë rruga tradicionale më ndofshe, të cila është toksore, por është edhe do thotë kanali i detit, edhe ai nëpërmjet do thotë Arktikut, që planifikon thotë Kina ta shfrytëzojë për të arritur ndikimin e vetë në përmjet produkteve dhe ekonomisë. Tani, ndikimi të është shumë i madhë, përveç ato të që ka folëm, është të sëpërket edhe bashkëpunimit me Rusia. Deri vonë, në përëndim është mendu që Rusia e shef Kinën si rival strategjik, dhe të kanë pasur vetë të fështirësi teritoriale në mes të dy vendeve, dhe të edhe konteste. Gjithashtu, rusët friksojnë shumë për ndikimit kinez do të thotë në pjesën jugore të Siberisë, do të thotë afër kufinit kinez, kush në disa nga ato vendet ka më tepër punëtor kinez, si thotë që ka banorë rus, dhe në afat gjatë për shkak të demografisë së ulët ruse, ata do të supozimi është se Kina është kërcënim, por del se nuk është edhe që tjerë, do të thotë rusët tani në ballafaqimin me perëndimin kanë në sankcionet të mëdha nga perëndimi, kanë bashkuar forcat me Kinën dhe tani si dy shtete që punojnë bashkë, kërcënimi është gjithashtu më i madh. Këtu duhet të përmend shkurt, do të thotë çështjen e Japonisë. Japonezët kanë parë këtë rivalitet si kërcënim shumë se vende tjera. Do të thotë Japonia, edhe pse me Kinën kanë rivalitet dhe kanë madje një ishull për cilën kanë kontest territorial, por me Rusin kontestin teritorial e kanë edhe më të madhë. Do të flitet për 4 ishuj të cilat Rusia i ka okupu në fund të luftës dytë botërore, dhe Japonia me Rusin nuk kanë fare traktat paqës, rezultat e kësaj, dhe për Japonin një parafrim i madhë mes Rusis dhe Kinës është kërcënim i jashtëzakonisht serioz në mënyrë që nuk është pras një vend tjetër. Japonezët
dhe më kërkojnë edhe mirë kuptim nga perëndimi, dhe kur ishin këto rastet e sankcioneve ndaj Rusisë, Japonia kishte sankcionet më të dobta nga gjithë vendet perëndimore. Për shembull, në rastin e Skripal, kur pothuajse se gjithë bota perëndimore dëbuan diplomat rus, Japonia nuk ka dëbuar asnjë diplomat rus për shkak të këtij rasti. Do thotë për japonezët të mundohen me çdo kusht që t'i japin në një mënyrë lloj rruge Rusisë që mos ta ketë për afrimi me Kinë të vetmen alternativ. Ta shpokthejm prapë njërë të rajoni. Do shtu investimet kineze kanë filluar të marrin për masa më brengosë. Që pikrisht këto ditë të fundit është bërë më serioze këto ide për kanalin Vardar-Danub. Do thotë kompanitë kineze, një pjesë të tyre që janë edhe në përgjithësi të shtetit, kanë blerë portin e Athinës, kanë blerë portin e Selanikut, kanë do thotë janë duke bërë blerje të mëdha të infrastrukturës, kanë filluar hikurudhën në Budapest-Beograd, cila tani për tani është ndalur për shkak se ka disa probleme me prokurimin dhe rregullat e BE-s për prokurim, por tani po përmendet do thotë edhe kanali Beograd-Danub, fal, Vardar-Danub, dhe sot ndikimi do mund të rritet shumë fesht. Edhe vakcinat, është tani keni pasur sigurisht lajmet se si Kina planifikon që mështë të prodhoj vakcinat në Serbi. Dhe sa më shumë të rritet në të skandalin në BE për menaxhimin ose mos menaxhimin, kes menaxhimin evropian të vakcinave, aq më shumë do të rritet presioni që të pranohen këto vakcina si legjitime, përfshihen atë listën e atë pasaportën e gjelbërt për udhëtim për brenda Evropës, dhe nëse kjo ndodhë për Kosovën, do tjetë një kërstënim jashtëzakonisht i madh, sepse ndikimi i Serbisë do tjetë fishohet, vendet tjera do të në shkëmbim të vakcinave që aq shumë i duhet gjithë botës, mund jenë gatshme të bëjnë çfarë do që Serbia ju kërkan nëse e përket ndikimet të tyre në politikë jashtëme. Interesant, do thotë kjo infrastruktura kineze që po ndërtohet, do thotë dhe Kina është parë pak a shumë, e thash më herët, më pak kërstim se Rusia, për shkak se e ka pas, këtë më thonë, ka qenë më pak e zhurmshme, mirë po infrastrukturën cilin është duke e shtrirë në rajon, është shumë më afatgjate, dhe përbën, dhe më thonë, që në një moment caktumë, mundet më bo probleme dhe i siguristi, në tashe përmende për shambull që fuqizimin e Serbisë në rast konkret, që pasaj përkthehet në problem të madh sigurisë apo eksportin e teknologjive, domethënë të ndryshme që mund të rrezikojë infrastrukturën kritike jo vetëm në Serbi, po në gjithë rajonin. Si ke pa këto për shembull përpjekjet, domethënë kanë qenë përpjekje të mëdha, sidomos sa vitet administratës Trump, domethënë përmes DFC-s dhe këto domethënë me i zavendësu të investimet kineze, apo edhe BE-ja, do më thonë, apo po duken pak si të pamjaftueshme për me, edhe jo edhe aq efektive, ndoshta, matë nga dalta për me përmbys këtë farë vërsullën kineze. Jo, më ndo që përëndimi është akoma shumë e fuqishëm se sa Kina, dhe të shumica nga këtore vendeve shumë më tepër do të zgjedhin do të projektet nga perëndimi se sa projektet nga Kina ose po vetë trendi ma shumë është pyetja për trendin. Po trendi është herët klasë flitet për DFC-n, por nuk është vetëm DFC, është edhe Opiku që na përpak ishim duke pranuar, do thotë u përmendi Opiku si investitor për termocentralin C, do thotë në Kosovë. Opiku është pikërisht un ka rënë fakt kombo takime pse përket lidhje me Opikun edhe pikërisht për termocentralin ose isha në Japoni, do thotë Opiku është ndërtuar si pararancë e DFC-s pikërisht për këtë me këtë qëllim, që mes njëra është do thotë mos të jetë Kina si vetmi burim, edhe më tepër të izolohet pak Kina. Të shtyhet pak për muri se përket edhe ka dëshmi tjera, unë i kom pa në disa vendet tjera, për shembull pikërisht ato përmenda ato vendet e Pacifikut. Edhe do thot kur vendet si Australia tani kanë rritur shumë fesh asistencën për këto vende, jo vetëm Australia, por edhe Shumap, edhe Japonia, edhe kanë filluar të ndryshojnë do thot natyrën e projekteve. Nuk janë vetëm projekte më për decentralizim, apo për demokratizim, apo për gjëra të tilla, por tani ka gjithmonë më atë për mjete edhe për investime infrastrukturore. Në të njëjtin kusht pak dilemë, sepse ta shikohet disa vende atje të cilat perceptohen që dëshojnë të jetojnë tërsisht të thot nga investimet dhe të shfrytëzojnë pak rolin geostrategjik. Me fjalë tjera, që ofse neve përëndimi nuk në jep para, i shkojmë të Kina,
në një famyre, do thot, mos përpichen shumë për që të zhvillojnë vetë. Dhe kjo është shtirë të kaloj pak tek vendet perëndimore. Dhe kam përshtypjen që disa nga këto vende, përgjigja që u jepet nga perëndimi është se, shikoni, ne do t'ju ndihmojmë, por çose mendoni që do të jetoni vetëm nga ndihmat, e keni gabim. Nëse dëshironi ju lojmë, keni të kaloni në ndihmë. Thotë, nuk janë mesazhe direkte, por do të thotë mënyrë indirekte, nuk e pranojnë shantazhin në farë forme. Nuk dëshojnë të shantazhohen, edhe mendoj që kjo është mirë, edhe tek Serbia, edhe të ato vende. Nëse unë mendoj që thellësisht që Serbia nuk dëshiron të jetë pjesë e orbitës kineze, edhe pse është tash është shikoni tash në Serbi për shkak ka filluar në Beograd të instalojnë kamera me këtë face recognition do thotë tipare Huawei. Nga Huawei, tani të pak të nxit nëse me të vërtetë Serbia është e përkushtuar sepse këtu janë disa gjëra që tërësisht jo kompatibile me projektin e integrimit evropian. Nuk është që vetëm se hatë mund t'i heqësh më vonë. Unë të më drejtën, këtu personalisht kam dilema të më dha nëse Serbia është e përkushtuar, e di që është konsiderot e formate e pak kontestuar se Serbia dëshën të bashkohet të bashkimit evropian, po kërshë instancat të tila më shtynë të mendoj që ndoshta mund jetë edhe kundër ta, ku do thotë ku nuk është interesuar që të integrohet të në bashkimit evropian. Në vendet jashtë akunisht vogla dhe shumë të korruptuara, do thot me ndikim të pak lider që mund tjetë edhe lloj korupcioni, atër edhe mund të bëjmë projekte të cilat strategikisht të ndryshojnë kohjen edhe ardhmërin një vendet. Leon, një qërte që dërstëm si në fund të diskutojmë është Kosova, si që edimna, është në përpjekje në këto 2-13 vitet për të siguruar një farloj sovraniteti ose një farloj pranëshmërie ndërkombëtare. Nëse shohim Azin, 3 ose 4 shtetet më të mëdha në atë pjesë nëse përfshijmë edhe Rusinë, është që nuk e kundërshtojnë pavarësinë e Kosovës, pra Kina, India, Rusia nëse marrim atë pjesë ose edhe Indonezia. Cilat janë gjasat që Kosova ta shtri pak prezencën e saj në shtetet ose a konsiderojnë që me një politikë ndryshe të jashtë me të Kosovës, me një bashkërendim me të tjerë, aktër tjerë ndërkombëtar, Kosova mund të jetë prezente dhe mund të pranohet nga shtetet të mëdha në gjithë këtë garën e madhe që po ndodh tash mes perëndimit Kinës dhe ose edhe Azisë në përgjithësi. Pra a mund të kemi një lloj politike ndryshe të azam të Indisë në raport me Kosovën, të Indonezisë? Relacion Kosovë lindje largët. Të shumë po mëndonë që të temë aqë sa mund të temë pa ndështë pa shpallosur sa i formata cilat më gjendëm shme ndështë për pjekje tonë në të ardhmen. Por do thot, të që Kinën edhe Rusin që kanë interesa do thot tjera, dhe nuk ka bëjmë me Kosovën, më dhe që edhe për Rusin po fillojmë, ma shumë ka bëjmë me Serbinë sa që ka bëjmë me Kosovën. Të Rusia në qofë se Kosova bëhet pjesë o KB-së, atëherë e vetëmja gjë që Rusia mund t'i ofrojë Serbisë, është duke, do thotë, Serbia mund t'i ofrojë Serbisë vetën për Kosovën në këshillë të sigurimit, edhe në moment që kjo vetëm më nuk ka peshë, atëherë Serbia më nuk ka pengesë, nuk i duhet asnjë gjë më nga perëndimi. Dhe unë personalisht mendoj që do thotë mund të jetë një lloj dinamike, ku edhe po të dënte establishmenti sërb që të bëjë ndonjë lloj kompromisi me Kosovën, atëherë kjo do të pengojë nga Rusia, do thotë pengohet Kosova që të hyjë në OKB, edhe të akuzohet do thotë ai establishment qoftë cili do që mund ishte hipotetikisht që do thotë ka shitur interesin dhe del do thotë Rusia të paraqitet si një vend që është më pro serb se sa vetë Serbia. Dhe përdor do thotë bëhet një farë grushteti dhe që mundohet më instalu një qeveri pro-ruse në Serbi. Që sa ka bërë me Serbin, me Rusin. Sa për këtë Kinës, gjithashtu mendoj që është një... Kina mendoj që ka dy... është në konfrontim të rritje me perëndimin, një të nkohë Kosovën, në shumë sinjale që kemi, është Kina e konsiderën Kosovën si do thotë problem evropian. Në gjuhën diplomatike kemi kuptu si në një famnyre për cjedhin do thotë politikën evropiane. Që nuk tani kjo është ka vite dhe me çdo vit që po kalon, unë mendoj që do të thotë kërcënimi se edhe Rusia dhe Kina do të përdor veten, gjithashtu mund të rritet.
Prandaj ne do të kemi kujdes me çosin tonë si përket do të thonë pjekjeve me raporteve që mund të kemi jo formale apo biznesore apo tjera me Taiwanin dhe duhet kalibrohen mirë angazhimet tona. Por ka opsione për vende tjera, e përmendet Indinë dhe India nuk ka realisht problem me Kosovën. India ka të thotë një problem është se e kupton drejtën ndërkombëtare në mënyrë evolutive shumë të ngadalshme dhe lëvizje shumë ngadalë për temat dhe shumë konservator në mënyrën se kuptojnë të drejtën ndërkombëtare. Në të njëjtën kohë, për gjitha dhe ato vendet që nuk kanë kundër realisht njohjes së Kosovës, këto janë vendet që kanë një politikë jashtë me shumë merkantiliste, do të shohin çfarë do të fitojnë. Jo vetëm çfarë do të humbin nëse njohin, por çfarë do të fitojnë nëse njohin. Edhe unë mendoj që ka një pjesë e madhe shteteve atje që madje edhe mund ta njihnin Kosovën, por nuk është se ndonjë faktor i ndjeshëm brenda atyre shteteve e shef si në interesin e madh të tyre të angazhohen rreth asaj njohje. Unë sa përket në Filipineve, kam arritur që ne kemi dy deputetëve në Filipine që të po iniciohet një rezolut për njohjen e Kosovës, e cila nuk kaloi, sidoqoftë diçka u bë. Kemi arritur që në Indonezia të njohë pasaportat e Kosovës. Do thotë, është tregon se ka hapësirë për të punuar. Por njëtën këmë një kësha bërë disa gjëra që tradicionalisht i ka bërë Izraeli, disa teknika, për shumë të ftohen gazetarë nga këto vendet vizitojnë Kosovën, që atje të dalin të bënë ose të ftohen deputet nga këto vendet të vizitojnë Kosovën. Do thotë, ne duhet të ndajmë pak mjetë, dhe kjo pak në shpinë të fakti që nuk është vetëm të politika jashtëme. Do thotë, që ose do të ftohem në një deputet, gazetar, ish ministra, nga Indonezia, apo Filipinet, apo gjitha këto vendet të cilat nështë e shojmë si potencialisht që mund të levizin, atër duhet të kesh fatu të regosh. Do thot, kur t'i siel këtu, që do thot, nuk është vetëm politika jashtë, nështë edhe e brendshmja, se duhet t'i impresionosh, duhet t'i esh pak në gjendje që ti, edhe të shofin fund interesin. Gjitha këto e në vendet që kërkojnë, do thot, qëfar interesi do të, në një famyrë, qëfar interesi do të kemë nga njohja e Kosovës. Dhe këto e në thot, pikat që unë edhe veca isha në MPJ, kam inkurajuar që të mendojmë më shumë në këto drejtime, se çfarë mund t'u japim, jo vetëm të presim, se ne kemi pak një farçosje ku vetëm presim çfarë do të na japin tjerët, por ne duhet të mendojmë shumë njërë të shkafët se cilat janë gjërat që ndoshta ne mund t'u ofrojmë këtyre vendeve. Dhe këtu prapë do ta përmendim, disë shumë vende ku kam shkuar kam pasur gjurmët e diplomacisë shumë shkafët të Izraelit. Për shembull në një vend në Palau kur isha, më përmendën se sikur ka pasur stacion më të madh Palau brenda shumë pak kohë, Izraeli ka dërguar ekspertët më të mirë që i ka kundër të thotë pse si të ballafaqohet me thatësirë. Dhe këto ndoshta mund të kostja mund të jetë shumë e ulët, por një vend e mban mend me dekada llojin e ndihmës si kjo. Unë vitin e kaluar më angazhova, në fakt jo vitin e kaluar, 2019, më angazhova që nga Pacifiku të sjellim student në shkollën verore të UPS. Kosova shpesh ju ka premtuar bursa shumë vendeve dhe ato bursa rallë hera po më thëmë pëthuj se asë njerë nuk janë realizu dhe i dash pak si mision në vetës ashtë diçka bilet mundohemi të realizojmë nga kjo dhe arritëm që i dërgum 4 student nga Pacifiku i sëllëm në shkollën verore. Këtu e vendet vogla dhe këtu mirët veshtë, një vend që mund t'i ketë 30.000 banor fare më te, por dhe kur vjen dikush dhe thotë të thëtë ndështë 2 ditë që me më rinë Kosovë, shpejt pothuajse besoj që pothuajse të shteti brenda pak ditësh e merr vesh që Kosova e ka dhënë një bursë për një student nga ky vend. Këto janë gjëra do të thotë që kanë kosto të ulët dhe duhet mendojmë se çfarë gjëra të tilla mund të bëjmë. Leon, erdhëm në fund, do të thonë kohës, të falënderoj shumë për këtë, do të thonë elaborim, kisha më thonë, enciklopedik të problemeve të lindjes largët që më thonë, na nuk i njohim, për shkak se, më thonë, për ashtu jetë natyrshme, do thotë, po edhe për, më thonë, këto shembujt praktik të përvojë për përvojës tënde dhe këshillat, sugjerimet, rekomandimet, shumë falënderoj shumë për pjesëmarrjen në podcastin tonë. Faleminderit shumë, Leon. Agon, Petret, ju faleminderit juve për interesin dhe shpresoj që debatohet asgjë edhe më tepër edhe në segmente të tjera. Faleminderit. Faleminderit, mirupafshim.